Marrëdhëniet seksuale brenda familjes janë vepre sankcionuar me kodin penal dhe kushdo që kryen akt seksual me familjar dënohet me burgim. Një kërkes të tillë për të kryer seks po dyshohet se ia ka bërë një 27 vjeçar motrës së tij në vushtri. Ky rast i tmerrshëm është raportuar nga viktima në stacionin policor që pasoi me arrestimin e vëllait të saj, raporton gazeta Sinjali. I dyshuari për këtë rast është arrestuar dhe tashmë ndodhet në masën e ndalimit policor. Burimet nga prokuroria kanë bërë me dije se një 31 vjeçare ia ka mësyer dje policisë në vushtri për të raportuar vëllain e saj. E shqetësuar në masë të madhe dhe e shokuar për atë që i kishte ndodhur, viktima vendosi të kërkojë ndihmë nga policia. Bazuar në dëshminë e saj të dhënë parahetuesve policor, mësohet se ajo ka deklaruar se vëllau i saj e kishte ngacmuar seksualisht kur ajo shkoi në shtëpinë e tyre për ta kaluar vikendin së bashku. 31 vjeçaria derisa po qëndronte me fëmijët e saj dhe nënën ishte përballur me një situatë që e la pa fjalë. Vëllai i saj po dyshohet se e ka prekur organin e tij gjenital dhe i është drejtuar motrës me fjalet: "Hajde në banjo për një tur mas e ki burin jashtë", thon burimet e Sinjalit. Përball kësaj situate ajo është larguar nga shtëpia e nënës dhe e ka denoncuar rastin në polici. Denoncimi i saj ka aktivizuar policin me që rasti dyshuari është arrestuar dhe pas intervistimit është dërguar në mbajtje me urdhër të prokurorit të shtetit. Ndryshe i dyshuari për këtë rast rrezikon të dënohet me burgim. Sipas kodit, kushdo që ngacmon seksualisht personin tjetër, në veçanti personin i cili është i ndjeshëm për shkak të moshës, sëmundjes, paaftësisë, varësisë, shtatzanisë, paaftësisë së rënë fizike apo mendore, dënohet me gjob ose burgim deri në 3 vjetë.